Teresi në çuna, po dal për një zi makinën, inshallah banda el parupis na ka vu tritolin mu hedh në erë. Moment që njëz makinën mu hedh në erë. Pasi, tani e more vesh që mram unë që do të fort në Shkodër, pas kanë marrë përsi për këtë gjam ja bëj el parupit dhurat, sepse shnek lajt kurti me bë si gangster. Unë s'jam të bë si gangster. Prej ta shem të hitë një najrë. Bym, yes, plasi, kare, kare. Nese, mund të plasë për rruga. Edhe si pas me se dëshëm po shef frymë, më birë dhe sa unë makina. Tani. Ku do nisë, që të kam shumë rrugë. Ata s'ke thënë el parupi ti, këtu do me dalë, ke thënë el parupi që për kokë të fëmijëve do të gjymë vetë. Po më gjytë me lek, po së mbrat, ti nga unë nuk do kesh shpëtim, ta dish këtë gja. Po më gjytë vetë, po më ngjove zani mo, të të më bësh. Po më gjytë me pagesë dhe më latë gjallë, kanë për të përmen aq shumë njerëz sa nuk do jap një hall më asnjëri, se unë s'kum s'di se çfarë do bëj pastaj. A kupton, do thonë jo ti do flasësh. Do flas gjëra si kanë fol në herë. A kupton. Kurse ti familja qera s'kam pas në borës ti fare unë. Me hi, me mbu mu gjithë të hallën kurriz. As ta e punova motrën, as ta shfryzova, as ta hiva me zor, as ta si gjithë bana. Dakor? S'kisha pse mi la hallët une, që kam pas, në përmjet motrës tane. Motra e s'është as polica, as shefe krimësh, as e rujtës qetësisë publike. Dakor? Të thjesht një gojorse, edhe që mundet me bë turpsina kash. Nëse mund të thrasin Klajt Grushimi, a kupton, edhe ti të thrasin Lazam Motërshimi, ma e me këtë gja. Qa po të them? Shiko si kam hinë probleme unë tani, ti e shpitar të Lazam Qera, flen rahat, motra jote qijet rahat, në gjithë mesët e tua, kurse unë duhet me luftu me vetë njerë fillim, pastaj mu marrë dhe me grashin të TikTokut. Në pas luft TikToku tani. Diku kisha i luft personale, private, tani kemi luft TikTok. Një që kemi hallet e privatit, po tani na kanë gjithë dhe hallet e TikTokut. Fal motrës tate. Po i baj këto hallë. E kupton. Fal motrës tate, po i baj këto hallë, lezëm qera, edhe ti fle gjumë. Tani unë do i ruhem njerëzve që kanë probleme të burgjeve, do i ruhem njerëzve të TikTokut, apo do i ruhem shtetit, apo kujt i ruhem unë tani, unë s'jam t'i dhënë hallë ku mu rujt tani, apo do të ruhem ty si familja, se dhe ti pagujtët herën e parë bashkë me kollabar të motrës, ndoqët me atësit, më pret me spata. E tani pritet më ndodh prapë një gja. Për çfarë ndodhi kjo gjithë kjo historia? Ke bën herë pyetje vetes apo bare ka ja lëm çajit të fajin se ki ai pa fuqishëm, ne kemi lek dhe jemi të fuqishëm. E ke pyet herë vetëm, pse? A e ke pyet herë motrën tate, po ti çfarë mu përzi me jetën e atij. Sa i tërgëqe në burg, që kur ishte në burg, tha: "Oj vajzë dashur, po unë jam njëri që jam i zhyt probleme deri në fyt. Tani do me pranu me në ti e dashura ime, me këto halle që kam. Nuk ma ka ulë kokët dhe në sët, po dhe mund të më vrasin jashtë, i kam thanë. Okej, Klajdi, tani, qa u bo me motrën tate? Ma sollën hasmit e mi të burgu, ishin ato që e shfryzoshin prostitut në rrugë, edhe ma sollën të burgu për të dëmtua jo me ilaçe. Se dhimbjet, probleme shëndetësore më kanë fillu që në burg mu. Dakor, që ku jam lidhë me motrën tate kam fillu, po unë kam pas menu hajtë se kam nga xhelozia, hajtë se kam nga ankthi burgut, nga vitet 15 vjet që kam bë, nga stresi. Nga më erdhën? I bje që më prishe nga motra jote. Dola jashtë une, se në mora vetën dy vjetë. Pastaj më vazhdun problemet më tjera mendore, a kupton? Ani ça u bo me motrën tate, a mund ta di? Mund ta bësh pyetje motrës tate, ça ndodhi me këtë person? S'ja bo pyetje ti, se? Thoni të e vrasim sot, të e vrasim nesër, sa të zgjasë kjo histori, do mbyllet sytë, se s'ka kush merr hak për ta. A e kupton, se po të kisha unë vllezën, e të kisha kushëri, e të kisha njerëz, a e kupton, vishin te shpia, e të thoshin a thuj çik të vërtetën tani, ça i ndodhi këtij personi, mos e ta rrashin atë në grykë. Dakord, do tregoje ti, se s'kishe ç'të bësh, se s'do kujt nga votëm në kokë, Tregon. Prandaj po të them lezëm tjera, a pyet një herë vetën ti. Se ça pa, ça fatkeqësie na ka ra mua dhe ty. Ti s'mundesh me qanë TikTok, s'mundesh me qanë në ku di gja une, po je në probleme edhe ti, se ke miq, ke shok, jetën jetën private. Dhe ça menimi kanë miqtë për ty, se miqtë tani mund të ulen dhe prej turpit në tavolinë, edhe prej halli, edhe prej zordje. Ka njerëz ndoshta si gjynë tani edhe prej halli, edhe prej zordje mund të më zhdukin mu. Po pse me më zhduk? Ça borxhi t'kam? Ça borxhi t'pata? Ha? Ça të bana? Të kapa motrën me zor, ta mora në puna në burg me zor, ta po erdhi motra e zmyshe në burg, i lidhë me për hekër. Erdhi motra jote 5 vjet mas mi, se këtë që ishte lora që ka ndodhë, ka ndodhë këtë prej motrës tate. Se po mos ishte motra jote në këtë mes, po mos ishte fut ajo pun, hunët në punë të mija, ne s'ishim një bashkë, unë s'kisha përfundu kështu, unë nuk kisha hangër pluma, po kisha jetu. Sepse sherret që unë kam pas në burg, se njerëzit nuk e dinë që unë i kam sherre burgut të forta. Sherret që kam pas në burg unë, i kam pas disa sherre që në 2011. Dakord? Dhe ato sherre që kam pas në burg un, se janë të kalu fëmi, ato sherre që kam pas në burg un, ato sherre që kam pas në burg, Do më kishin këput që atë kohë mu, po që se unë të isha marrë me njëri. Unë s'u mora me njëri, se unë i dija sherre, i kisha probleme dhe s'rrija me asnjë njëri jashtë. Dakord? Sherre më kanë që burgun e parë. Dhe s'më kanë kap dot, asnjë njëri. U lidha me motrën tate, më lidhen kam, më lidhi kamet ajo. Edhe tani o ajo u dërgu në burg pa pas fat për mu. Ose Ajo në masi në bani ju kap të ushqimi italian motra jote, masi ushqimi italian e qa bani, kisha ato vitet unë, bashkëpunim me hasmit e mi. Ani nuk e di për qa e bani. Kisha as borxh, as hak, as hile. Ani ça do të bëj unë? Ça do të bëj unë? Kështu do ashtu gjithë jetën unë, shaju me këtë, ziu me ta, prite nga ki, prite nga ai, si do ashtu jetën time? A ma thot do të time? A? Ça do bëj, më thuj, lezën qërë, ti le jep përgjigje. Apo bare karin, thu hajtë se do të sa të shkej se të shkej këti të vi, do vritet ki një ditë. Po të vritem mere, nuk ka probleme. Po për që të vritem, më thuj ti mu. Vritem se dështi motra jote, Mimoza Qera, vritem se dështi gjë, dashnori nga Elbasani, Giulio Vinciani, apo të vritem se dështi Etmat Muqa nga Elbasani. Apo kush, kush ishin tonë më ti? Kush donte që unë të vrisja, për ça mu vra? Ça kam bë unë mu vra? Ha? Ju, për këto historia, jo problemet e mia private. Ndoshta unë kam bo dhe mu djeg, a e kupton, po mu, mu vra për motrën tate, pse? E më zë bofshi plikin në hajë si familje, baba të vdiq nga skizofrenia, nana të vdek për një të gjë, vajzën e ke kurvë në Itali, motrën karakurvë, familje degjenerume totalisht, kurse ti e thu jam drejtor. A e kupton, familja drejtorit e degjenerume për jetë. Turp keni, mëse bofshi pikën e hajë si familje lazëm qerë ty dhe.